Po ndihesh më mirë, a t'u ka ik mërzia për Gjesin? Ej. Hej, çka je tu bo? Kush gjote je? Që po rri dhe unë më tute, more thash kush po më çon voice, a kështu? Na, e që po një zoni ketë ndryshe, vëlla. Pse? S'di, nëse mos me të një zonin. A, qysh je, që, e ke marrë veten, heq? Dhe dikun po ti e? Po munona, po munona. Ti ku je këtu në Kosovë ala, po? Po, janë në Kosovë ala. është një farë pune, Ha? du me fol me ty, për një farë pjese, po s'po du me fol na për telefon. A, është qajo tema që kena pas me folim bega, a diçka tjetër? Jo, diçka tjetër. Aha. Po është diçka tjetër, ka punë diçka me diçka tjetër ka punë. Aha, a kam lidhje unë në atë punë? Me duket që po, Aha. më duket që po për që ata, a je për Prishtinë që sot? Po, në Prishtinë, jo. E, a ke planifiku në sot natën, a jo? Jo, kur gjë. Ok, ku të shkruj sot natën, hajde del, edhe folëm kerkuc, e shpejt, ok? U bo mos tani, veç kallëzon kur djesh, kënej në Prishtinë. Ok. Hej, me ka një? Vetë, që po i kërë. Hej, Gjenin, Ha, ku je? banes. Qa po bojmë? Qysh qa po bojmë? A po më kallëzon lidhje me çka është poshtë Zotit? Jo, po ka shumë lidhje me shumë sane, po me ty, u shumë, do nuk foli kur një në telefon, kur e Gjenet, Ha, Driljan. A po det? A po det? Kallëzon lidhje me çka është, më të kallëzoj a dal as dal. Po lidhje ka me ty. Edhe me kanë. Me shoa nuk foli bre se i din, më ne merr vesh, nuk foli. O, pasha Zotin, nuk i kallëzoj kërkujna. Gjenet, nuk është çdo, vetë ka zonë kqyr. Ha, Nëse del, normal që kena me bo që ashtu që mos me po kërkush. Nëse s'del, ka zonë si s'me ja bo. Ja, unë po je kam tut vëlla, nuk po du më dal. Nëse do me ma thonë qëto thuma, nëse s'do s'kam shka me të bo. Ja, nuk është, nuk muj këtu. Ku e shkela qanin gati. Qyqe po ti bëjmë shër ty të ka hup trune se s'din as me vëzit. Jo, po i në qani këtu, kusu a Gjenet, je që po punën keq, Pse? pa lidhje. Po pse? Gjenet, veç pak nga. Ha, Një sa po tham. Une nuk du më po me kërkan, okej? Po. Që tash për momentin. Kështu, me tjetër kanë, me dalë, më po, kur njetë. Ej, po qysh muj me abo? Po kallëzëm, pro në lidhje me çka është në dal poshtë. O, tash, isha, tuti, ej. Hot. Ha, hot. Nuk ke shumë probleme gjithë ki farë hotel të mutit, se u pështjela. Po a je konë në Tirana? Po, Qysh kalove? Mirë. A e takove Sarën, qysh ish? Po, i kom taku shkurt, po s'jam shku për Sarën, ka pas një për një punë jam shku. Ora 5 e sa bojt ti si flejt hala rrugëve. Jam mërzit për ty, Gjenet. Oh, A di që kesh në rruga B, jam habite, i kom shku një shok atje, edhe nuk po ma kap telefonin e shoki ma, edhe tani po më ronë ma që keve ti pozit këtu, se ma përvan që s'kom po, po shoki më ka përvan që i kom këtu. Po i më ka njoja me shoqe. Po e tani thash, oke, nashta e din, nashta e qu ti, se u Po, Qysh po pje kërë e për kallë. Po së thiri kërkën unë Adrian. Se ke taku kërkën bebikut? Jo, Pse? Se nuk du më me me ta ma. Ah, Përveç teje, Gjenel. Qysh mërë së më thirë kur për kafe? Se thiri mëre kërkën. Ne? E pse? Pse thiri kërkën? A do të marrë pak veta? Ku me ardh? Me dalë me ty. E pse shka ki me dalë me mu? Qysh më, ka 3 muaj kena najt bashkë, po kam qenë me ta me qysh. Qysh me të nis, po det. Po du me po live, e jo veç me ta një zonin. A një desë më she, a që të shumë pa, pas ka marrë malli me më po mua qa? Ma me kalzu drejt, mu ka marrë malli veç për ty, nuk e di pse. Pse mëre po ti më ke urrejt mu në shpe? Jo veç çfarë. Mu mu ka najt me ty. Po, a? Ke thonë aty mrena me femna si kur ti nuk foli, e këtu po thu më ka marrë malli. Po gjeni, unë e po të lus çdo ditë e ke veç po bana e gore.